kemi mbi gjysmë miliardë euro të inkasuara, ose më saktësisht për në vitin 2019 503,6 milion euro janë grumbulluara. Gjatë vitit 2019 të mbledh dikon për buxhetin e shtetit të hyra më shumë se gjysmë miliardi, që është hera parë që ka lënë shifrën për 500 milionëve. With your hard work and your commitment, that is possible. Thank you. Faleminderit, Vala. Congratulations again on your 20th anniversary. Možemo da kažemo da 90% sigurno vrše naplatu na vreme. E konsideroj se administrata dimore ka ecë me hape jashtëzakonisht mirë, edhe I dëshiroj sukses në dekadën e tretë. Pas luftës së fundit në Kosovë, ku pasojat ishin shumë të mëdha nga dëmët e luftës, menjëherë pas përfundimit të saj, Kosova fillon të themeloj institucionet e saj. Kështu me 17 janar të vitit 2000 u themelua njëri ndër institucionet kryesore në Kosovë, Administrata Tatimore e Kosovës, institucion ky I një rëndësie të veçantë, I cili do të kontribuante në mbushjen e arkës së shtetit të Kosovës. Me 17 janar të vitit 2000 u themelua institucioni I administratës tatimore të Kosovës, që në atë kohë quhej Autoriteti Qendror Fiskal. Ky autoritet ose ky institucion në atë kohë ka qenë I administruar nga UNMIK-u dhe drejtori I parë I këtij institucioni është zgjedhur nga një kontraktor I USAID-it, zotri Louis Bauer. Ai ka administruar institucionin ATK-së deri në vitin 2001, ndërsa nga viti 2001 deri në vitin 2003 kemi pasur dy bashk drejtor. Njëri I cili ka qenë ndërkombëtar I vendosur nga USAID dhe që quhej Andrej Nadu dhe bashkëdrejtori I dytë është zotri Mustafa Sani si vendor. Me 18 shkurt të vitit 2003, autoriteti I administrimit të administratës tatimore kalon nga autoriteti I UNMIK-ut në autoritetin e Ministrisë së Ekonomisë dhe Financave. Dhe që nga ajo kohë, institucioni I administratës tatimore vazhdon të administrohet komplet dhe nga vendorët. Sigurisht se gjatë këtij rrugtimi në vazhdimsi kemi qenë të përkrahur fillimisht nga USAID, pastaj BE-ja me bashkëpunim me FMN-n. Kemi Bankën Botërore, Gizin Gjerman, si dhe ambasadën britanike. Unë e konsideroj jashtëzakonisht pozitive që ekspertët ndërkombëtar, kryesisht amerikanë, administratën tatimore sikur donin me ngrit me xhelozi. Edhe ata në fillim vet e kanë udhëheq. Në fillim drejtori I parë që më kujtohet mu Lou Bauer nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës me përvojë jashtëzakonisht gjatë në administratën tatimore, vendeve Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ai ka qenë udhëheqësi I parë. Ne, stafi vendor, kem qenë afër tij, për një 5-6 muaj kam rrinë mu bë bashkëdrejtori I parë, pra e kam udhëheq bashkërisht ndërkombëtari dhe vendori, dhe gradualisht në përgatitjet tona ata kur u bindën se mund administrata tatimore me udhëheq nga njerëz vendor, jam zgjedhur drejtori I parë shqiptar I administratës tatimore të Kosovës, kem punu jashtëzakonisht shumë për ngritjen profesionale, për pranimin e stafit, përgatitjen e tyre, legjislacionin, përgatitjen dhe dhënien e udhëzimeve për bizneset. Është një kohë kur gradualisht po përgatiteshin domethënë gjitha anët edhe biznesi, edhe administrata edhe stafi. Unë jam jashtëzakonisht I gëzuar që tash kam pas rastin me lexu 3 raportet jashtëzakonisht të rëndësishme ndërkombëtare që përgatiten për administratën tatimore. Raporti I progresit I Fondit Monetar Ndërkombëtar është një lloj formule e vlerësimit disa performancave jashtë të quajtur dokumenti dat. Edhe ky raport I fundit tash I vitit 2020 që është për të bërit biznes, në cilat në gjitha këto raporte është një vlerësim jashtëzakonisht I mirë I institucionit të administratës tatimore dhe është I krahasueshëm me vendet e rajonit, po jo vetëm me vendet e rajonit, po edhe me vendet e tjera. Prandaj konsideroj se është një institucion I cili vërtet ka pas një rritje ngadalshme
por jashtëzakonisht të mirë, të qëndrueshme dhe është një institucion që është jashtëzakonisht i fortë i Republikës Kosovës. Rrugëtimi i administratës tatimore të Kosovës përgjatë këtyre viteve sigurisht se ishte përplot me sfida, por në të njëjtën kohë ATK ka prekur edhe suksese të jashtëzakonshme, të cilat kanë reflektuar në përmirësimin e mirëqenies së qytetarëve të Kosovës. ATK numëron gjithsejt 10 regione në tërë Kosovën, shërbime profesionale, efikase dhe transparente për tatimpaguesit janë ndër prioritetet kryesore të administratës tatimore të Kosovës. Në të gjitha qendrat për shërbim ofrohen këto shërbime. Si kërkesa për numër fiskal, regjistrim në TVSH, kërkesa për regjistrim në TAP dhe TAK, kërkesa për vërtetime tatimore, kërkesa për pajisje fiskale, kërkesa për marrëveshje për pagesë dhe këshilla ligjore. Realisht, si pas rajoneve, ku biznesi zhvillon aktivitetin e saj, ata si pikë referuese kanë atë region. Po themi një biznes cili afaron ose funksionon ose ka qendrën e tij tatimore në Rahovec ose në Prizren, ai qendrën tatimore ose i referohet regionit të Prizrenit. Vazhdimsi përveç shërbimet që mund të përfitoj tatimpaguesi nga administrata tatimore, ku duhet të vizitoj zyrët e regionit të Prizrenit, ai njëkohësisht rastet kur kemi të bëjmë mos përmbushje të detyrimeve tatimore, ATK-ja ka autoritetin e tij që të bëjë edhe kontrollin tatimor, gjithnjë me qëllim të gjetjes së evazionit fiskal. Pas një pune të madhe të stafit vendor dhe atyre ndërkombëtar, Kosova shumë shpejt arrin të bëhet njëri ndër vendet më të favorshme për investime të huaja për shkak të normave të ulta tatimore në rajon. Në aspektin e tatimeve, në Kosova pothuajse është vendi më i favorshëm për investitorë të huaj në rajon. Kemi normat më të ulta tatimore. Tek tatimi korporata kemi normën 10%, që është norma më e ultë në rajon, ndërsa norma të TVSH-s, që kemi normën standard në 18% dhe normën e reduktuar në 8%, pothuajse jemi në nivel me vendet e rajonit. Kështu që në këtë drejtim, lirisht mund të themi se në aspektin e tatimeve, Kosova është vendi më i favorshëm për investitorët e huaj. Sa i përket kontrollave të bizneseve të ndryshme për të parë sa po i kryejnë obligimet tatimore, administrata tatimore Kosovës fillimisht krijon një plan të veprimit. Do thotë vizitën do ta zhvilloni në lokacionin e Prijes. Tash që jemi rrugës, për më shumë se një orë ecje, jemi afro lokacionit ku do të zhvillohet vizita përmbushse. Sot e kemi vizitë përmbushse të subjekti ju, për mi pa regjistrimet për vitin 2019, po do të shohim pak edhe vitin 2018, konkretisht tek raporti i audituar. Do të jemi në shërbimin tuaj për çfarë do dokumenta që kërkohet brenda ditës së sotme ose nëse ka mundësi hapësirë në ditët në vijim. Po vazhdojnë depon qendrore, kur ta përfundoni ju kisha lutur ktheni prap këto, që ta shohim ku ka gjendja për me mujt me Menaxhimi i përmbushjes mund të konsiderohet të jetë shembull i praktikës më të mirë në rajon. Vetë fakti se përmbushja vullnetare është mbi 80% është indikacion se administrata tatimore e Kosovës ofron lehtësira të shumta për tatimpaguesit, të cilët deklarojnë dhe paguajnë tatimet. Si institucion funksionojnë mbi bazën e një plani operativ të punës, plan vjetor të punës, i cili pothuajse në pjesën më të madhe është i koncentruar ose është i dizajnuar mbi bazën e
dhënat të cilat gjenerohen nga analiza e riskut. Si për procesin kontrollit, ashtu edhe për procesin e vizitave për mbursje. Nga e kaluara që jo rrallë herë jemi atakuar si institucion që mbi baza selektive bëhet caktimi raste për kontroll ose për vizita, tani kemi rrinë nivel që pothuajse rreth 80% të rasteve për kontroll caktuan nga ky departament i analizës së riskut. Dhe synimet tona si institucion vazhdimisht janë që ne pothuajse në plotni ose 100% të arrijmë të automatizojmë gjitha proceset e punës. Këtë drejtim edhe caktimin e rasteve për kontroll, por edhe për vizita. Thash 80%, po nëse analizojmë se çka përmbajnë edhe pjesa tjetër 20% që del pothuajse 100% e rasteve caktuan jashtë diskrecionit të individit, jashtë ndikimit ose ushtimit të ndikimit të individit për të caktuar një rast për kontroll. ATK çdo ditë vepron sipas planeve operative, të cilat ndërmerren nëpër terren në mënyrë që të sigurojë dëshmi të ndryshme në lidhje me të hyrat që realizojnë të gjithë personat fizik dhe juridik. Bazuar në dëshmitë që krijohen gjatë këtyre periudhave, si dhe bazuar në fakte të tjera që gjenden në mënyra të ndryshme, ATK-ja e bën vlerësimin tatimor dhe për kategoritë të tatimpaguesve, sikurse edhe për të gjitha kategoritë të tjera dhe i ngarkon me tatim shtesë. Tatimpagues më sepse kam menaxhu një kohë gjatë këtë departament, pasojse mbi 6 vite. Më vlerësoj se janë tatimpagues të cilët ndoshta më tepër se sa vetë institucionet e ATK-s janë të interesuar të krijojnë sistem. Gjithnjë në funksionimin e drejtë dhe real në treg. Ata në bashkëpunim, kemi bashkëpunuar shumë edhe në të kaluarën, po edhe tash vazhdojmë të bashkëpunojmë me qëllim të gjetjes së mekanizmave të krijimit të sistemeve dhe zvogëlimit të mundësive në minimum për evazion fiskal. Rastet për kontroll caktuan nga një sistem i quajtur modul i riskut. Realisht, ne si institucion jemi atakuar edhe në këtë fushë, jemi atakuar nga mediat, nga qytetarët, nga bizneset që institucioni ATK-s ka raste ku nuk guxojnë të shkojnë te X tatimpagues për të kontrolluar. Gjatë këtij viti, si rezultat e një përcaktimi të tillë nga shoqëria, ne kemi organizuar një aksion ose një fushatë sensibilizuese me qëllim të atakimit të gjithë atyre tatimpaguesve, edhe ata të cilët ndoshta nga të tjerat janë quajtur si të fortë, po ne kemi shkuar në bashkëpunim edhe me kamerat, me mediat, edhe kemi zhvilluar aktivitetin tonë gjithnjë me qëllim të identifikimit të shmangës tatimore. Aksionet të tilla ose veprimet të tilla kanë ndodhur edhe si rezultat i informatave që kemi pranuar edhe nga qytetarët për mos shëmtim të puna fiskale ose për mos deklarim të tatimit real në për diskoteka ose në për restorante të ndryshme, të cilat realisht edhe është fushë ku fitimet janë më të larta nga bizneset dhe pagesat e tatimeve në rastet të caktuara dhe në vendet të caktuara realisht nuk kanë qenë korrekte në raport me ligj. Andaj ne kemi zhvilluar aktivitet, kemi trajtuar, kemi identifikuar vlerën e cila është shmangur nga tatimi dhe kemi bërë vlerësim tatimor. Në vitin 2011, ATK ka arritur që të bëjë reformën më të madhe në shërbimin e tatimpaguesve, bëhet fjalë për lancimin e sistemit elektronik EDI. Administrata tatimore e Kosovës viteve të fundit ka investuar jashtëzakonisht shumë në ndërtimin e sistemit elektronik, i cili ju mundëson tatimpaguesve ofrim të shërbimeve online dhe pa kosto. I lidhur me sistemin elektronik EDI, Administrata tatimore e Kosovës ka marrë çmim ndërkombëtar si rezultat i vlerësimit maksimal që është bërë nga ndërkombëtarët në zhvillimin e këtij softveri kompjuterik. Në vitin 2014 ka ndodhur ky problem, i cili ka ardhur si rezultat i një konkurrence të fortë që ka qenë, ku vendet anëtare të kësaj organizate ICTA Awards, mbi bazën e aplikimeve të shumta që kanë pasur në këtë organizatë, është shpallë fitues institucioni administratës tatimore të Kosovës.
Dhe për këtë jemi të nderuar ne si institucion, po njëkohësisht edhe si vend si Kosovë. The USAID and the Tax Administration Kosovo has had a partnership which has evolved over the years, starting from when the entity was stood up, developing the legal framework, its internal regulations and rules. And in more recent years, we were happy to support the tax administration with digital tax filing and online payments. And more recently, with the introduction of a risk-based approach for tax compliance. Ne kemi bisedu për disa obligime tatimore, po keni pas mundësi më lejnë në zyrën regionale, keni verifiku gjendjen? Me qëllim që të komunikojmë me tatimpagues dhe të përcaktohen se cilat veprime kërkohen për të zgjidhur çështjet e tatimeve të pashlyera, të përshpejtohen veprime të tilla të ndërmarra në mënyrë që tatimpaguesi të bëhen të rregullt, si dhe të zgjidhen të gjitha çështjet e hapura tatimore, ATK para 8 viteve ka krijuar qendrën e thirrjeve për tatimpagues dhe biznese të ndryshme. Kuadrat e institucionit ATK-s funksionon edhe divizioni i qendrës së thirrjeve. Ky divizion është krijuar në vitin 2011, gjithnjë me qëllim të lehtësimit të punëve për zyrtarët e institucionit ATK-s, po njëkohësisht për të zvogëluar edhe koston në mbledhjen e të hyrave. Ky institucion gjatë këtij rrugtimi ka arritur të shënojë suksese të theksuara, ku përveç pjesës së reduktimit të kostos për institucionin për zyrtarët e ATK-s në kohë, ka arritur që t'i ofrojë edhe shërbime të ndryshme bizneseve ose tatimpaguesve të ndryshëm, të cilët kanë mundësi që përmes thirrjeve të tyre elektronike ose telefonike të përfitojnë shërbime të ndryshme në kohë reale ose në kohë të shkurtë. Njëri ndër prioritetet e drejtorit të përgjithshëm të ATK-s, Ilir Murtezaj dhe menaxhmenti të ATK-s në vitin 2019 ishin inkasimi dhe ulja e përqindjes së borxheve që bizneset i kanë ndaj ATK-s. Funksioni i mbledhjes së borxheve si njëra ndër funksionet më e atakuar që ka qenë ndër 19 vite nga vlerësimet ndërkombëtare që na bën çdo vit. Këtë vit në 2019 për herë të parë ka arritur që ta ndryshoj pamjen, ku për i dallimit nga një trend rreth të stokut të borxheve që kemi pasur për 19 vite, këtë vit kemi shënuar një rekord, themi, ku kemi bërë ndaljen e rritjes së borxheve dhe kemi filluar një trend të rënës, një trend të lehtë. Stoku i borxheve në fillim të vitit 2019 ka qenë 376 milion euro, ndërsa tani në fund të vitit 2019 jemi rreth 355 ose 56 milion euro. Kjo do të thotë pra që kemi një ulje për rreth 21 milion euro të stokut të borxheve. Për herë të parë është pritur të kemi një numër rekord të proceseve të konfiskimit. Gjatë vitit 2019 kemi mbi 250 procese të konfiskimit, ose kemi mbi 135 raste që në bashkëpunim me polici, zyrtarët e administratës tatimore kanë shkuar të vendosin shëritat të kompanitë ose biznesit që kanë vazhduar të rezistojnë në pagesën e detyrimeve tatimore. Dhe kjo ka bën që të kemi një rritje të inkasimit të borxheve mbi 30 milion euro, ose shprehur në përqindje në raport me periudhën e vitit kaluar mbi 38%, që është një sukses i jashtëzakonshëm që rezulton të jetë ose të ndërlidhet me vigjiljen e 20 vjetorit të ATK-s për të dhënë një pamje krejt ndryshe institucionit të ATK-s. Viti 2019 karakterizohet me zvoglim të nivelit borxheve, zvoglim stokut borxheve, do thotë ka pas një progres në drejtim, pastaj ka pas progres gjithashtu edhe në zbatimin e ligjit sa i përket konfiskimit e pasurisë. Ne gjithmonë kemi bërë thirrje dhe e përkrahëm që tatimpagues të trajtohen me respekt, të trajtohen barabartësisht, të trajtohen në përputhje me ligjin, po kjo në përputhje me ligjin do të thotë që ata që si paguajnë taksat, tatimet, do të
zbatohet ligji. Prandaj në këtë drejtim do të thotë kemi pas edhe konfiskim pasurisë dhe kemi pas mbledhje të borxheve më të vjetra, do të thotë ato që lejon ligji, dhe kemi pas voglim stokut borxheve. Nëse do të thotë krijojmë situatë kur dikush i pagun tatimet dhe dikush si pagun tatimet, atëherë realisht ne prishim konkurrencën e barabartë. Dhe në këtë drejtim do të thotë tatimet do t'i paguajnë gjithë pa dallim. Dhe administrata tatimore përveç pjesëve tjera të reformës, me përkrajën e Fondit Monetar Ndërkombëtar është duke punuar që ta ngrit kapacitetin, sidomos të njësisë, dhe ta centralizojnë në mënyrë njësinë e mbledhjes së borxheve. Do thotë dhe këtu është fokusi që tatimet i paguajnë gjithë ata që kanë obligime për me paguar mbas ligjit. Administrata tatimore e Kosovës është e shtrirë në gjithë territorin e Kosovës. Në këtë institucion janë të integruar mirë edhe zyrtarët tatimor nga komuniteti serb që jetojnë në Kosovë, si në pjesën veriore të Kosovës, Graçanic dhe Shtërc. Kemi një shtrirje dhe me inspektor të komunitetit serb, të cilët funksionojnë në pjesën e veriore të Mitrovicës dhe pjesën veriore të Kosovës, ku numri i tyre është 20 zyrtarë tatimor të komunitetit serb, të cilët kanë përgjegjësinë e mbikëqyrjes së gjithë atij territorit me qëllim të identifikimit të shmangjes tatimore dhe vlerësimit tatimor. Këta inspektorë ose këta zyrtarë tatimor raportojnë tek Drejtoria Rajonale në Mitrovicë dhe në vazhdimsi aktivitetet i zhvillojnë mbi bazën e ordresave ose mbi bazën e detyrave të deleguara nga Drejtoria Rajonale në Mitrovicë. Me pjesëmarrjen e tatimeve që paguajnë pjesa e bizneseve të komunitetit serb ose pjesës veriore që është rreth 14.7% e tyrave totale të regionit Mitrovicës përbëjnë vetëm tyra që vijnë nga bizneset e pjesës veriore. Ose më saktësisht njëri ndër tatim pagues më të mëdhenj të regionit Mitrovicës që paguan tatime në buxhetin e Kosovës është i pjesës veriore. Sigurisht se ka nevojë që të jetë më shumë prezente edhe në pjesën veriore të Kosovës, atje ku ka një shmangje të pagesës tatime më shumë se sa në pjesë tjera të Kosovës, dhe besoj që ky aktivitet i filluar dhe prezenca e administratës tatimore të Kosovës në veri do të jetë si në gjitha pjesë tjera të vendit, sepse do të thotë është territori i Kosovës dhe ka nevojë që zbatohet ligji si gjitha pjesë tjera të Kosovës. Ka progres, mirë po sigurisht se ka vend edhe për më tepër. Ja sam zaposlena u ovoj kancelariji od 2011. godine, a Kancelarija Poreske administracije u Štrpcu posluje od 2003. godine. Od momenta kada sam se zaposlila ovde, Poreska administracija je već završila jedan deo integracije, tako da mi nismo imali problema u saradnji sa kolegama i uopšte sa poreskim obveznicima. Ranije možda jeste bio problem u naplati poreza, ali danas već veliki broj biznisa sam želi da na vreme izmiri svoje obaveze i da izbegne na neki način bilo koju vrstu sankcije. Danas možemo da kažemo da veliki broj ili najveći broj biznisa koji su registrovani, a registrovano je oko 500 biznisa u opštini Štrpce, možemo da kažemo da 90% sigurno vrše naplatu na vreme i uvode fiskalne kase, imaju uglavnom knjigovođu, tako da izvršavaju svoje obaveze na vreme. To moram da kažem, nego postoji plan uopšte za region Uroševac. I već godinama unazad mi ostvarujemo uvek plan koji je predviđen za svaku, recimo, prethodnu godinu, ostvarivali smo plan. Për drejtorin e përgjithshëm të ATK-së, Ilir Murtezaj, edhe në vitin 2020, fokusi kryesor i ATK-së do të jetë luftimi i ekonomisë informale, po ashtu zhvillimi i sistemit të IT-së duke krijuar kështu fatura elektronike në mënyrë të shmangjes së evazionit fiskal. Dhe mos rezultati punës së madhe që është bërë tek mbledhja e borxheve, po edhe në trajtimin e identifikimit të evazionit fiskal është arritur që të kemi rreth 47 milioner tyra më tepër se sa periudha e vitit 2018. Pra është një arritur e theksuar, e cila ka ardhur si rezultati një pune të madhe që është bërë në 2019. Prioritet tjetër është zbatimi në tërësi i planit të reformave 2019-2021. Një plan i cili përmban vetëm mbi 27 reforma
implementate në institucione ATK-së. Dhe një pjesë e tyre gjatë vitit 2019 veç i kemi implementuar, një pjesë janë në implementim e sipër, dhe pjesa tjetër, në vitet 2020-2021 duhet të implementohen. The revenue share of the tax administration of Kosovo has doubled between 2011 and 2019, and that's a major achievement. Today, we are also helping ATK to develop an integrity improvement plan, which even includes performance-based metrics. We definitely support the body's efforts to improve transparency, increase the trust and commitment to the citizens it serves. So currently we are continuing communication trainings and also change management. Then we are supporting in cooperation with Bavarian Ministry of Finance. We are supporting tax administration in risk management, and risk management with a focus of having better understanding why some cases are chosen, and also quality of audits. So these are the core topics right now. Also, we are working in cooperation with the World Bank, and we are working on the topic of behavioral insights. This is also more to have a better and more quality cooperation with the taxpayers. Ndër të arriturat të tjera gjatë vitit 2019 për ATK-n ishte edhe ndryshimi i vendimit për ngarkesën e kundërt. Se arritur tjetër gjatë vitit 2019 është edhe ndryshimi i vendimit shpjegues publik për ngarkesën e kundërt. Edhe në këtë pikë ne kemi pasur edhe ankesa nga tatimpagues, po edhe vetë si institucion kemi siguru informatat e mjaftueshme të cilat na kanë bindë se në formatin çfarë ka qenë shpjegimi publik. Ka qenë duke u keqpërdorur nga tatimpagues në teren. Dhe kjo e ka parashtruar nevojën e domosdoshme që të bëjmë ndryshim të këtij vendimi shpjegues publik, dhe tani më kemi përgatitur dhe nënshkruar, dhe nga 1 janari vitit 2020 fillon se zbatuari ky vendim shpjegues publik, I cili e qartëson qartë mënyrën e funksionimit në këtë çështje. First of all, let me congratulate the Tax Administration of Kosovo on its 20th anniversary. A 20th anniversary is an important milestone and a good time for reflection. We have worked with the Tax Administration of Kosovo for the last 2 years, and we can already see tangible results. For example, with the first ever intelligence unit within the Department for Investigation. This unit has an important role in undertaking investigations to combat tax avoidance, fraud and money laundering. So we have supported tax administration already 1 decade, since 2011, and we have worked with tax administration with many different topics. Maybe the most visible is we have supported tax administration with electronic audits. We have supported tax administration to establish the unit of fines and penalties. And also we are supporting tax administration in many organizational changes. The tax administration will be stronger in change management and communication, and also building their capacity in having better relationship with the taxpayers. So the tax administration will be more service-oriented and not like not so much enforcement, but more like serving taxpayers. Please first allow me to congratulate you on the 20th anniversary of tax administration in Kosovo. There has a lot of effort done over those 20 years, and you have achieved a lot in order to build a tax administration for your society that is reliable and professional. And I'm glad that International Monetary Fund had a role in it, so that we could help you with advice in some critical areas and support you when it was needed. You've done a lot, but there is still a lot to do.
Basically, each activity that tax administration does should be driven by understanding where the compliance risks are, where the country is losing the money, and what are the most effective ways to close those tax non-payments or tax gaps. So I truly believe that if you move with the speed that you have achieved lately, you can get in 3 or 5 years to the level where you can call yourself a modern tax administration. I know this is an ambitious task, but I'm quite sure you can do it. And this is not only the task for your management, this is the task for everyone. Basically, each of you needs to ask from yourself, how my work today helps to improve compliance in Kosovo? And what can I do to be even more effective on that? So if you develop that kind of mindset, then there will be no problem as sophisticated as possible in tax administration field of work that you cannot solve. Vetëm gjatë vitit 2019, ATK ka arritur të grumbulloj 503.6 milion euro, që është cilësuar si shifër rekorde. Në gjatë viteve, duke filluar nga data themelimit të institucionit ATK-s, ATK-ja ka pasur një evolucion në rritjen vazhdimsi të tyrave, ku duke filluar nga viti i parë që kemi pasur një shumë simbolike të inkasimit të tyra në vlerë vetëm 5 milion euro, sot si institucion pas 20 viteve kemi arritur ta shumë fishojmë si tyra totale. Sot kemi mbi gjysmë miliardë euro të inkasuara, ose më saktësisht në vitin 2019 503.6 milion euro janë grumbulluara. Është një shifër rekorde që koincidon me 20 vjetorin që unë si drejtori i përgjithshëm ndihem shumë i kënaqur që kemi arritur të kalojmë këtë shifër në vigjiljen të vitit të 20 themelimit të institucionit ATK-s, dhe si total nëse marrim rezulton që kemi mbledhur 4.7 miliard euro të hyra tatimore. Që është një shifër respektueshme dhe një shifër vlerësuese nga gjithë. Edhe ne si jemi brenda institucionit ATK-s, po edhe institucione tjera vendore dhe ndërkombëtare. Realisht gjithë kjo punë, gjithë ky zhvillim që është bërë në kuadër të institucionit ATK-s nuk do ishte arritur pa punën e gjithë zyrtarëve tatimor, kush më shumë dhe kush më pak. Sigurisht, sikurse edhe në gjitha institucionet tjera ka zyrtarë të cilët janë për vlerësim maksimal, ka zyrtarë të cilët janë më mesatarë. Mirë po, në këtë rast duhet i falenderoj gjithë stafin ATK-s, cilët me punën e tyre të palashme kanë bërë që institucioni ATK-s të jetë një institucion i respektueshëm, fillimisht brenda vendit, pastaj edhe në arenën ndërkombëtare. Dhe bëj apel gjithë stafit që të vazhdohet ky trend, gjithnjë duke u rritur, duke u përmirësuar, sepse edhe ne në kuadër të vetë stafit tonë dhe institucionit tonë kemi edhe elemente të cilat janë të domosdoshme më përmirësu, dhe së bashku ato do i përmirësojmë dhe do arrijmë që të bëhemi edhe më të avancuar dhe më të respektueshëm edhe brenda vendit, po edhe aspektin ndërkombëtar. Ndërsa njëkohësisht këtu duhet i falenderoj edhe tatimpaguesit, të cilët me deklarime dhe pagesat e tyre tatimore kanë mundësu që të kemi një zhvillim ekonomik, të kemi një mirëqenie më të mirë për shoqërinë tonë, dhe njëkohësisht kanë qenë të respektueshëm ndaj kërkesave ligjore, të cilat ata janë detyruar të paguajnë tatimet për vendin. ATK-ja si një prej institucioneve transishme të shtetit ka pas zhvillime pozitive gjatë këtyre viteve, ka filluar me një numër simbolik të punësuarve, ndërsa sot numëron mbi 700 punësuar, ka pas progres. Dëshirojmë i falenderoj gjithë ata që kanë kontribuar në zhvillimin e administratës tatimore të Kosovës. Ka dhënë kontribut të jashtëzakonshëm USAID, Gizi Gjerman, FMN-ja, dhe fort këtij kontributi sot
administrata tatimore I ka kapacitetet të ndërtume dhe pritet që gjatë vitit 2019 të mbledh dikon për buxhetin e shtetit të hyra më shumë se gjys miliardi, që është hera parë që ka lënë shifrën për 500 milionëve. Our two projects with the tax administration of Kosovo and the incorporation of our recommendations into draft legislation have created a firm basis for a sustainable relationship and future cooperation between the UK and Kosovo to challenge money laundering. The cooperation between law enforcement institutions, including the economic investigative units, has improved considerably. Now we are continuing with tax administration also this year and planning to continue also future years in order to strengthen them continuously and mainly with a focus of becoming more service-oriented toward taxpayer. And we see tax administration as a very productive partner, because all the years we have worked with them, 1 decade, like every year there is very clear progress, and we would like to congratulate tax administration, such a great job, and also we would encourage them to continue the good spirit. I congratulate the tax administration of Kosovo, and I look forward to the day when Kosovo can finance its development agenda. With your hard work and your commitment, that is possible. Thank you. Faleminderit, Bala. Urim për gjithë punësurit në administratën tatimore të Kosovës, besoj që ju kemi dhënë përkrahje edhe me buxhet, edhe me staf, edhe me kushtet punës. Pjesa dërmuese e të punësuarve kanë kushte korrekte të punës në përjashtim të një pjesë e tyre e cila është e vendosur në Prishtinë, dhe besoj që do të bëhet një zgjidhje adekuate pranueshme edhe për këtë pjesë. Ju uroj që të kenë suksese edhe në tarmen, trendi të hyrave të jetë pozitiv. We encourage the tax administration to continue with their reforms and to strengthen integrity as the best way to continue to build public trust. Congratulations again on your 20th anniversary. So I would like to wish you success in developing your organization, in developing your tax administration, and I hope you can also enjoy the fruits of your work on that field. Thank you. E konsideroj se administrata tatimore ka ecë me hape jashtëzakonisht mirë, edhe I dëshiroj sukses në dekadën e tretë që ta arrijë vërtet të jetë një prej institucioneve më të rëndësishme dhe më të mira, me stafin më profesional dhe të I kriju një buxhet të mirë për Kosovë. Njëkohësisht uroj gjithë stafin administratës tatimore për 20 vjetorin e institucionit ATK-së. Uroj që edhe shumë për vjetorët të tjerë të presim së bashku, gjithnjë duke pretenduar që fillimisht të kemi një bashkëpunim të shkëlqyer brenda vetës, pastaj edhe të arrihen rezultatet. Unë jam I tharë që me bashkëpunim të mirë, me komunikim të mirë, me sinqeritet, nuk ka sfidë e cila nuk të kalohet. Ndërsa në të kundërtën, ato parashikimet mund të jenë negative. Unë si drejtori I përgjithshëm do vazhdoj të shoh gjithë zyrtarët tatimor të Kosovës me një sy, të shoh të njëjtë dhe njëkohësisht pres edhe nga ata që të kemi një respekt të ndërsjellët, pavarësisht për pozicioneve se ku jemi. Andaj uroj edhe herë urime, gëzime, shëndet të mira për stafin ATK-së.